Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zdjeni një limon dhe pini ujnë sa po të zdjoheni. Do të mahniteni me rezultatet. Uj me limon konsiderohet në masë të madhe nga shumë persona. Qoftë për të siguruar një shëndetër mirë filtë apo për të umbur peshë. Zakonisht, limoni vendoset në uj dhe pjet në mëngjes. Mirë për e një metod shumë e efikase për të konsumuar uj në limonit. Mirë një tre fil gjan me uj, 5 ose 6 limon dhe 2 luk gjele mjalt. Pris një limoni në pies dhe vendosin një uj për të vluar për 5 minuta. Lërën një më pas të ftohet këtë dhe i sa uj të mbetet i vakët. Shtrydni limonët mirë dhe largoni nga ujë. Shtoni më pas mjalt dhe pini ujnë. Preferoj të konstumor një ujnë e limonit në mëngjes. Kjo përshkak se në këtë form, rrisni imunitetin, dihmoni tretin e ushimit, përshpejtoni metabolizmin, reguloni nivellet e pehashit në trupin tuaj dhe pastroni lëkurën tuaj. Këto janë përfitime që do të keni në shëndet, Nëse pin një uj me limon në mëngjes, së pari mund të nëndimoj të unbasin pesh, polifenolit e pranishme në limon ndimoj në ulin e oreksit. madje kur pijet një gët uj mbi të gjitha para një vakti, ndikon në mbushin e stomakut, duke kompensuar sasin e ushimit të domos doshëm për të ndirë të ngopur. Mjafton vetëm një limon limoni shtrydhur në një got me uj, dosta më pak lëkur limoni do të ishte ideale për të nëzitur metabolizmin, të punoj më mirë. Dihmon tretjen Flavonoidet e pranishme në limon dimoj në asimilimin e ushimit, duke përmjërsuar të tretjen në tërsi. Madjë nësë të konsumohet limon i shtrydhur me ujtën grot, ofron shumë përfitime shëndetsore. Kjo është rëndëstishme pasi me avancimin e moshës, sa si acidit të pranishëm në stomak, ka tendencen për të ullur. Një studim i kohëve të fundit ka të se 30% e popullstis bi moshën 60 vjeq vua ka vuet nga gastriti atrofik, një së mundje karakterisua nga një mjedis me pak aciditet në stomak. Përmban shumë vitamin C, të gjitha agrumet janë burimi mirë i vitaminës C. Si pas një studimi, një e katërta e një gotë me uj dhe limonë, mund të përmbaj dhe i në 23.6 mg të vitamina C. Rëth një e treta sasisë rekomanduar ditore për gratë dhe një e katërta për burat. Vitamina C është një antioksidant i fuqishëm që ndimon në mbrojtën e qelizave nga radikalet e lira dhe si pasoj ndimon në parendalimin e sëmundjeve kardiovaskulare, kancërit dhe një sëmundje të indit lidhor e cila duke u do pësuar, shfaqën dërë të tjera dhe me shenja, si kur se janë gjak derdja nga mishrat e dhëmbëve, dhe me ultra që me zi shërohen. Duhet të pimoj me limon, sepse në mbanë gjithmon të hidratuar. Në fakt, hidratimi vjen falëshies dhe ti të mirë, pas i konsumimi ujt me limon, shton dëshirën për të konsumuar akoma më shumë. Shumë kusht nuk ka qef të konsumoj asuin, Madje nuk ndjen të domosdoshme një gjë të tillë. Mirë për nëse konsumohet ujë me limon, mund të jetë një hile e mirë për të shtuar shi e ujit dhe kështu për të përfituar nga vetit hidratuese të ti. Së fundmi, edhe vetë dietologët kanë ndryshuar sasinë e rekomanduar ditore të ujit, nga 8 gota që thuhet se duhen konsumuar në ditë, tani rekomandohet që të konsumohet në bazë të peshës trupore aktiviteti dhe stili të jetës që bën. Nëse doni të kuptoni se po pini mjaftu e shumë mui, mjafton një testi shkurëtër. Shikon një urinë në tuaj dhe nëse ajo kanë gjurë të verdhë, është e qarë se po pini u i mjaftu e shumë. Por nëse urina kanë gjurë të verdhë të erët, atë herë duhet të pini akoma më shumë. Së pesti, sepse mban lëkurën më të re. Vitamina C pranishme në limon, e mban lëkurën më të pastër. Një studimi kryo në Britaninë e madhe ka të reguar se sa me i lartë nivelli vitaminës C që është supozuar më pak rudat shfaqë në fityr, pas i kjo lëndu shqyese, dimon për të luftuar dëmet të shkaktuara nga radikalit e lira në mbrojtin e lukurës. Jo vetëm kaq, vitamina C ka efektet të dobishme në prodhimin e kolagenit, i cilin dimon për të mbajtur elastike indet lidhës të dermës, shtresa më e thellë e lëkurës, sepse vepron kundër djamosës së mëlçisë. Uji me limon ndihmon mëlçin të funksionojë më mirë. Një studimi i fundit ka treguar se flavonoidet e pranishme në agrume mbrojnë mëlçin nga toksinat, të cilat janë deponuar në baza ditore nga ana e organit. Dhe për të zvogëluar nivelin e akumulimit të yndyrës në qelizat të cilat shkaktojnë dhjamosin e mëlçisë, Duhet të pini ujë me limon, sepse rrit nivelin e kaliumit. Kur përmëndim këtë mineral, mëndja nashkon me njëherë të këbananet, mirë po kaliumi gjendet edhe të klimoni, një lëndë ushqyës të telbësore për funksionimin e duhur, të qelizave të sistemit nervor dhe metabolismit. Si pas një studimi të kryrë nga Universiteti i Maryland, në fakt kaliumi është një elektrolit natural që ndimon në stilit e energjis në të gjithë trupin. Duhet të pini uj me limon, sepse ndimon mirë funksionimin e aparatit tretës. Përveç se përmirëson funksionimin e mëlqis, letëson kalimin transit të ushimeve për mes të duke përmirësuar gjithë sistemin tretës. Kjo është një ndër arsye se përse këshillohet të konsumohet një gotuj me limon që në mëngjes herët, duke ndimuar në këtë mënyrë, funksionimin sa më të mirë të sistemi tretës. Ndimon në parandalimin e formimit të gurëve në veshka. Gurët në veshka shpesh janë formuar për shkakt të dehidratimit, kështu që uj me limon mund të bët një zakon i shëndechëm për të pastruar veshkat dhe për të shmangur këtë grumbullime të bezdishme. Freskon dhe mban të pastër gojen, uj me limon dhe mukozën e gojes dhe ajo mund të ndimoj në ullin e përhapjes së baktereve në goj dhe kjo rezulton në ajer më të freskët në goj. Nga anë atjetër duke dhëmë se kunderin dikohet pasi aciditeti i limonit me kalimin e kohës dëmton smaktin e dhëmbëve. Ndaj dhe për të ullur sa më shumë këto dëme, do të ishte mirë të api muj me limon për mes një pipe. Përshpejton metabolizmin, pyrja ujt me limon që në mëngjes Dimo në përshpejtimin e metabolismit, veçanërish nëse e konsumoni me ujtë të fëtot. Qëllimi është që të pini të pak të në trigota në ditë para ushimit për t'i dhën një shtys metabolismit dhe për të arritur për para në dinjën e ngopjes. Forcon sistemin imunitar. Ne të gjithë dim se vitamina C të cilën e përmbajnë të gjitha agrumet përfshirë limonin, je pëmbrojtë për sistemin imunitar. Por lëngu i limonit, dimon gjithashtu për të rritur nivellet e acidit në stomak, një penges natural e kundur patogenove, e cila në këtë mënyr nuk do të gjeni një ambient për të zonë rënjë. Përveç kësaj, konsumi i ujt me limon, dimon në mbrojtin e trupit nga sëmundja, pas i limoni gjithashtu ka veti antioksiduese. Lëngu i një kokre limoni përmban me satarisht më pak se 25 kalori. Pyrja ujt me limon ndimon në mjëmbajtë e nivellit të pehashit në organizëm. Nëse pini këtë lëng në mëngjes, do të përshpejtoni pastrimin e organizmit nga toksinat. Pyrja regu të ujt të ngrot me limon ndimon për regullimin e tretjes, por edhe prodhimin e lëngjeve biliare. Pyrja e këti ujt ndimon në zbutin e simptomave të urthit dhe në prodhimin e lëngjeve tretëse. Për më tepër, fibrat e klimoni është shumë e mirë për shëndetin e zorës të trash dhe shërben të antibakterial shumë i fuqishëm. Limoni është një burim i arzakonshëm i vitaminës C, që e mbron trupin pavarësisht mangësive në sistemin imunitar. Falu shqyësve dhe jo vetëm, pyrja e ujtë me limon parandalon në rritin dhe shumimin e baktereve, që shkaktojnë së mundje dhe infekcione. Nëse doni të dëgjoni, video tona, që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftërmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyrë ato. Palemin që e patë videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. uaj,